E se kisha prapo gjelozu, unë nuk gjelozoj se di vetëm që shumë dhe që shumë ato mrena. Unë prapo delti të fjole jeme, pëthu me pas nuk ish gudzu as jone, nuk pëthu nuk ish gudzu. Nuk gudzon, më valo, se mu që tashme mu te ki banorë dhe janë zë jetën asaj. Nuk e lorë atë as një sekund. As një sekund. Ti mu mesh me thonë, ti jetë uranë fjallët mija, se ti mu mesh me thonë, nuk gudzon kadrija mi afru dikuj. Me pas pas dishka. E jo me thonë zgudzojnë tjerat. Unë e qita s'pi kuptojt qka i një të bo. Po Katria nuk ju afro mërvalon, ju afro ajo. Nuk po mundi me thonë, nuk po mundi me thonë pëlqimi t'juj, ti zgudzojnë me bo, po i thunit të tjeve ti me su afro se ndashit më konë besnik me mu. A në fakt kësë pa besnik me ty, qofse ju i një të zhvillu dishka. Unë e di Katria shfarë përsoni ashtë, më bjen keq valon. Vesh pak tash. Kadria ka pas mundësin me shprej verzionin e vetë. T'lutëm, na tregot vërtetën. Qka ka pas realisht me steje dhe Kadris? Që u bu kjo pun ka që madhe kështo? Deri sa ti, ti pu thunë nuk gjelozoj. Na e kemi faktin ku ti ke thonë, mbrana shpistis ma mi ke thonë, kesh të ku prej gjelozis kur erdhe Elizabeta me t'marë të dera. Ele... E kisha pas ja, gabim... Je gjeloze, si je gjeloze. Keni qenë lidhje, nuk keni qenë lidhje. Qka është më abeti këto të lutëm, shkaraja njërë e mirë. Thjeshtë e kena pas një pëlqimi në konë të folë. Të edhe... folë? Po. Qysh të folë? E, qafë me lunë kryty se pasha babin, më së mështi me të himrana atë. Kadria shumë i heshtër. Këtë pytje që ja bo në lomë, se më falë që po thëmë dhe shumë ja bo Kadris. Kadria e ka jopë verzionin e vetë. Nuk jam kënë të këshyra, ka mundë si Katrin ma shpegu që a ki tharë? Hajde, Katrin, se nuk isha mirë me shnetë edhe se kumë pa. Katrin? Do me thënë kur e këmë dhënë unat? Kur ke një se. Aha, po dhe që unë single. Oke. Ha, Katrin? Po dhe ardisa, kur këmë i mrenda, këmë thënë që pra të momenti që hy, unë e këtu mrenda, jam single. Po ti nuk e qenë single jashtë. Ardisa, a vande folën? O, jo, gjallë, t'lutëm. Nuk po du me u përfshi asë kusht tjetër, pa u sharu një are mirë që kjo punë. Kadre, momentin që i mrena shpistit s'ma jom, do t'jem single. Po. Edhe pytja ime ka qenë edhe atër, edhe është edhe tash. A ke lonë diqka jashtë? Pik pytja? Që nuk i dhjetë kur delë prejtë s'ma jom, a ki me vazhdu, a s'ki me vazhdu? Unë e se më hajë, unë e kom pasë me lamën diqka, 4 muj, afer 4-5 muj. Oooo... Oh. Po... Kom dash me hynë i c'ma jom, edhe i kom thonë drejtë që i prejtë i momenti që hynë i c'ma jom, jam single. Edhe, si ka qenë mua beti fundit? Ka qenë do një marveshje, ju lutëm, me juve dëve kom. Ka qenë aj marveshje që e keni bo me një një tjetë?